Nëse doni mos me pas kokëdhimbje, kolesterin, hemorroide, nëse doni me konë si me le dje, edhe pej zemre, edhe pej krejt, doni me i bo këtu përpunime edhe shiqoni, e merrni bogël koli, një bogël koli, edhe qitni qëtu që bogël koli o kjo, edhe qitni këtë, e merrni edhe pak mut qenit, e qitni pak mut qenit qëtu, edhe një këso të pishëll, që një këso pishëll, e qitni qëtu, edhe bën i përzini qëtu me do shurrë deves, Shefqeti e din që është se ka provu, edhe i përzini qëtu do me thona, pse? I përzini qëtu mirë, bër, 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 edhe pini qëtu edhe mos t'jau nin hiq. Na nuk e kishëm dit që çdo i dyti shqiptar ish kon doktor. Si të hapsh Facebookun, Instagramin, TikTokun, çdo njoni qet përdorni qëto përbërës edhe s'ki me pas probleme me kurgjë. Rrini more mos bëni hajgore se njerëzit po desin tonë, asnjë s'po ka lënë 50-shin e janë tu dek. Ju o shok, n'dashit me pos një jetë mirë, ju n'dashit me pos një jetë mirë, ju duhni me dal me ecë, qyre, qyre në 30 metra lisat, a po sheh? Qyre lisat, 30 metra, edhe midis mali, edhe në gjinushëm, e jo veç me ras iftar, e sëfër, e gjithë natën luj gur, e gjithë ditën flej, e prap luj gur, e prap e flej, e ras, bam, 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 ta ishe jo kuku. Kjo është normale.